Në një takim me banorë të lagjes Skëndërbej, sekretari I përgjithshëm I Partisë Socialiste Damian Gjiknuri shprehu bindjen se kontrata 4 vjeçare e kryetarit të bashkisë Gledian Latja me banorët është mirë realizuar dhe respektuar prej tij. Gjiknuri shtoi se pavarësisht sfidave me të cilat u përball në mandatin e parë, Latja nuk e ndali punën në shërbim të qytetarëve dhe të qytetit të tij, ndaj dhe ka besimin e kryeministrit Rama dhe padyshim të lagjes Skëndërbej për një mandat të dytë. Kushdo që shikon Këtu janë bërë ndërhyrje serioze që kanë urbanizuar lagjen. Jo të gjitha në koma. Dhe prandaj kjo foli shumë sigurisht dhe tha, kishim një kontratë 4 vjeçare. E çova deri këtu, do vazhdoj ta çojmë mandatin tjetër aty ku duhet. Por patjetër me mbështetjen tuaj. Mbështetja juaj është e para sepse jep autoritetin moral. Fillon me autoritetin moral, kam mbështetjen e qytetarëve. E dyta e rëndësishme. Edhe ky si bëhet gjitha dot vetëm. Pse e them këtë? Se gjithë flasim për bashkinë e Elbasanit. Ma Elbasanit vetë vete, si bashki, nuk I ka mundësi që me taksat e qytetarëve ti të mund të adresojë të gjitha nevojat e këtij qyteti. Kjo është e vërteta. Përgjithsisht, bashkit tona nuk e kanë mundësin, nuk e kanë këtë mundësi, dhe mbështetja e qeverisë është faktori deciziv. Që ky taksat që mbledh nga qytetarët ti fusi në për lagjet që janë më periferike dhe që kanë nevojë për vëmendje, kurse projektet e mëdha serioze ti marr përsipër qeveria Rama. Dhe kështu funksionon mirë. Pushtet vendor, pushtet qendror. Gledi këtu po fush mretin, ne bëjmë ato gjërat e mëdha. Qeveria bëj bypassin, qeveria bëj shëtitoren, qeveria të rehabilitoj kalam që ti hap ato me që kishin hall identitetin e Elbasanit, identiteti I Elbasanit është I qartë, është identiteti historik, asnjë nuk e mohon dot. Por ka ardhur momenti që edhe lagja kala të rehabilitohet të kthehet në një qendër vërtet të mirë fillt kulturore, historike dhe ku gjithë Elbasanit të ndjehen krenar. Kryetari I bashkisë vëreti me kënaqësi një pjesëmarrje të jashtëzakonshme në lagjen Skëndërbej, ku siç tha ai, të djathtët e kanë konsideruar për herë bastionin e tyre, por bashkia e Elbasanit në investimet e këtyre 4 viteve nuk ndau të majt apo të djathtë, tha Latja, dhe fushëmbreti mori vëmendjen e merituar. Ne morëm përsipër dhe bëmë lagjen Kosovën. Kemi pasur probleme rrugës tjera, rrugave tona të pëndshme. Edhe këto për majhë përsipër dhe do t'i bëjmë. Ky 4 vjeçar ka përqen I Elbasanit. Ka përqen 4 vjeçar I jashtë. Ky 4 vjeçar në të zgjidhin problematikat kryesore që kemi me infrastrukturë. Rrugët tona të bëndshme, lagjes Skëndërbej, janë për të bërë, janë dhe kanë të domosdoshme sistemimi, rregullimi dhe urbanizimi e gjithë blokut. Ne po ecim me programet tona. Këto janë programet tona që ne duham të zhvillojmë dhe të ecim. Ashtu siç po ecim me projektin për Zajanikën, për të urbanizuar, për të bërë një shëtitore të bukur dhe aty, ashtu si që përhecim për projektin për Manastire nga kraut tjetër. Ne po punojmë për zhvillimin e Elbasanit, ne po punojmë për projektet tona zhvillimore, ne kemi ardhur të kemi qënë pranë qytetarve, gjatë gjithë këtyre 4 viteve.